është një knaqësi e madhe, sepse do t'aftojmë bashkë, për shkak të një tash, është për zemër kështu e kemi, ka folë, sa herë që o stilë për mdoket, mishë matë mirë i ka pas aty, edhe pse i ka pas Kosovës, po ka folë për dashtinë e madhe që i ka për Kosovën. Knaqësi e madhe, mi thonë hajde e arsivera kështu të studio emisionit një kafe më labin, Sabianit. Hajde, Sabian është knaqësi me të me të pasë studio. E në knaqësi një që ma për te e këtu, edhe në Prishtinë. Mi se edhe vla, është knaqësi shumë më dhe. Mashallah. Ha, knaqësi është, ha marë këto. Mashallah. Qësh je? Mirë të dashë, zotë. A kemë ri mirë? Tre orë rrugë, po. Tre orë rrugë, po, ama... Thash, dëshkoj ke labdi. Këtë. Dhe angazhime, thash, dëshkoj ke labdi. Këmë porej edhe po besoj me pas një natë të bukur bashkë edhe me kalu bashkë mi. Absolutisht dhe keni shumë të bukur edhe mos e kalon në përmend të kundërtën. E para njërë kemi se qëfar diskutoj. Po, shumë qka. E dyta, imi për e rëpanë Prishtin gjithmonë bazë daljes nga shpia e madhe. Shpia, ma e famshme e shqiptarisë. Dhe e famshme. Kemi plot situata, gjithë qka, qëfar mund të pjesni, qëfar mund të këtëve në publikut, gjithë qka. Orkestra e mrekullueshme ke, bashkë me vullnetin, nuk të karao në thash, nuk të karao me vullnetin, vullneti është njëri për këngëtarve që, në fakt, sidomos ahengjet familjare, është mjaft i kërku me dojnë shumë, është ja ka falë zotë, në thash. Sa për e dëgjove djalin, brillant, të mrekullueshme në gjithë. Për e që të pare që këmë votu për ty në Big Brother. A përshet, sa shpejt jemi. Sa shpejt jemi. Diku tjetër dhe me kërëmë të pare. Për e dinë dhe me tonë, për e kuptove dhe me tonë. Vishë sa ta dhe vullneti. Qëfar dashnije të madhe ki marë prej Kosovës? Sa adi sa dashnije të madhe të kanë njep edhe të kanë për zemër. Pse? Sabian, është shumë interesant. Kangët e tuja i kime ndëgju. Kangët e tuja, dhe me tonë, i kemi për cilë me vite. Dhe me tonë, kryesisht bashkëpunimet e tuja janë me Marcelin. Po, kryesisht kangët i ki pasë për klabaj, nuk jo ndokë shumë familjare. Shobizi, ajo tjeta, ajo tjeta. Edhe në fakt, këtu e kuptum sa familjari je, sa i dashun je, sa fetar je. Shko, më besoj se çdo gjë vjen me kohën. Për të tregu, të më thënë, për të rëgut të tjerëve se kush je në realitet, në jetën e përdiqme, ishte fat, guxim, të futesh në një emision t'il, gjithmonë që publikut të shofi Sabianin në jetën reale, në jetën e përdiqme. Muzika është puna, është zanati, është pasioni jonë, që nga një pasion në vogëlina është këthyrë në zanat, që u shenë familje tona, por edhe si që shpërja dhe më parë, është tamam fatë që të gjendësh në një format të tilë televiziv ka gjigantë, për masat tila, dhe ti të regosh se kush jenë një jetën e përdiqme. Dhe besoj se kjo ka qenë një nga arsyet që publiku e ka përqafuar. Unë kam qenë aty Sabiani 100%. Sabiani i vërtet që është. A ki pritë që ka me pas ka shihon të madhe Big Brother? Po sincerisht, ajo është i patent ndërkombëtare që gjithmonë ka pas sukses. Nuk është se u futëm aty, hajde se ta provoj mirë. Është një kënaqësi të futesh. Po për masa kaq të mëdhaja, besoj se edhe vetë produksioni nuk e ka parashikuar. Edhe ne që pak të më besojmë me në Zotë, edhim që nuk i dihet për asnjë gjë. Kështu që futu provoj e jërë, dali ku dali. Del ku dali. Kaderi është kaderi, fati është fati. Në fakt, po du vullnetit për mja e për kafën edhe mi thonë edhe kafja është e jotja, shia je, kështu që ullu përshë, di që nata është e gjatë, këna mu pa bashkë, dhe tonë, kështu që edhe për ekipin e di që edhe për djendën e tonë qoftë lanëgje qka do ka prej stafit emisionit një kafe më labin. Dhe me tonë, Erdh Big Brother, dhezi formati, një dashnit madhe unë thash, po një dashnit madhe e kalëzove dhe ti mrenda për Kosovën. Ti foli për Kosovën, ti vazhdimisht unë e thash dhe pak e zma iret. Ti i lidhatove njerës të Kosovës që kënë mrenda. Ne, unë me prejarë dhe vi nga qamëria, besoj se gjithë Kosovën njerë qamërin. Po. Jo se ju pash, po, ata Kosovarët që e gjanë të i branda janë vlizë, janë ADN-ja jonë.
jemi një komb, si me... Për mos të bërë patriotin tani, për patriotizmin, me thonjë za. Ideja është kjo që ne shofim jetën, njëri tjetën si jabanxhin. Pa. I futim në një shtëpi si një familje e madhe. Pa. Këpton, unë gjithmonë i kanë parametrat e një familje të madhe. Aty ishim, sinqerisht në fillim, kemi qenë vlezër dhe motra. Pavarësisht moshës, karierës, backgroundit që kemi në jetën e përditshme. Dhe jemi si në një shtëpi. Ajde tani një kohë apokalips, që futemi në një podrum për mbijetes. Me ato kamera që të vëzhgojnë çdo sekond dhe që ti nuk e di se si do dalësh për jashta, duke shuar kompleksin tru që u futëm tani, vazhdojnë i programin. Edhe realisht, ka qenë çdo dashuri e dhënë aty brenda, çdo mesazh ka qenë i sinqertë. Se vetëm aty nuk ke si ta kontrollosh veten. Se ti mund ta kontrollosh veten 24 orë, 48 orë, 3 ditë. Mbas andaj aty çdo gjë bëhet rutinë. Del ajo, del ajo tia, dashur të del. Aty dalin çdo detaj që karakterizon karakterin e personave. Dhe sinqerisht unë jam ndier shumë mirë. Me të gjithë çunat. Përpos dashnisë, domethënë që e morë edhe ti prej Kosovës, po e marr shembull edhe kosovarëve që kanë mbrenda për mbrenda. Mbrenda për mbrenda Big Brother, po ti ke Fifi Doxi, PM-i, po e marr shembull që ke Kosovë aty, po ti për jashtë ai kishe lënë edhe gjysmën tonë të Kosovës. Edhe gjysmën tonë të Kosovës si kishe lënë. Unë dhe djalin e kam gjysmën Kosovës. Po, në përstaj, unë gjysmën tonë e kishe lënë. Dhe realisht, i thosha, Kosova, Çamëria, Shqipëria në mes. Shqipëria, po. I thëmë tani, Inesi, qa ka dalë, Inesi ka dalë, Dardan. Miksi më i bukur. Në ka falë zoti. Mashallah. A patë mundësi me marë vetën, se në fakt unë e di prej këtëre që kanë qenë fituse dhe që kanë qenë maherët pjesë e Big Brother, që është dashtë me vite mu stabilizua dhe mu rehabilitu. Ako më është fillimi edhe për juve? Sepse në fakt kur dalë për një bote që i uzullum komplet pa rjetë social, pa telefona, pa gjithë shkafin, edhe në fakt kur dalë për jashtë edhe shë një botë tjetër krejtë komplet. Shko kjo varë edhe me karakter, do të thotë. Në fillim kur u futëm, sinqerisht, kemi udhëtuar pa fund me zanatin që kemi, me punën që kemi, po nuk e kisha ndjera të largësi me njerëzit e tu më të dashur. E çuditshme, çuditshme, të mbyllë, t'jesh aq pranë njerëzve dhe aq largë. Aq largë, po, t'u duke me kilometra që kemi. Si duket kemi pas telefonin, kemi pas çdo gjë komunikim. Tjetra, në moshën time është përgjegjësia më e madhe, se kur ke dhe fëmijë, si dhe Iliri, si dhe Ariola, si gjithë kush aty brënda që kishte një prekupim ose një përgjegjësi për jashtë. Dhe kur ndodhesh për balë njerëzve që nuk e kanë përgjegjësin aqë më të madhe, ishtë një reakcion që edhe vetë nuk disit të cilësh. Sepse nuk e kuptojnë atë ndjenjë që ti shpërthejnë në lotë aty me një desim më të madhe, sepse nuk e kanë provuar. Po realisht të gjithë banorët kishtë të njëtë sensacion. Si ata që kanë qenë pa familje, pa obligime, si ne. Edhe isha jo magjia e shpisë, si duket, nuk e di. Është da magjia e shpisë. Vlashko, po të atëm Vlashko, kështë ta më shtu në dhja, e të kuftu. Unë ashtu në dhja më mirë, në me gjithë lezër dhe më mërë. Kafen, nuk e di... Sa po piva kafe, kështu që... Gjithë e si u da pizë, sepse jemi në misionin, kafe me labi. Kështu që po e pini këllë. Me shiju, pak vishë me këqyra është, se këqyre, shumisa e njerëzve më pysin, a është e vërteta e kafja që u qëtë? Me të regu që po e vërteta është. Unë nuk ditë flasë arena, kështu që është e vërteta. Publiku besu e se më beson. Sabian, ja për të mirë angëzit. U lidhe shumë me Ilirin. Mërënda për mërënda, jo vetëm me i lirën, ti i lirën me krejt banorë, po unë jam lirën me krejt banorët. Mitësi matë madhe faktikisht krejove me i lirën. Shko, unë ndjeja një përgjësi edhe për ata që ishin më të vegjët se mua, dhe nuk më ndojësha mos të penalizoja për defekte ose gabime në thonjë za që më dukeshe realisht, se me ndojë mosha, bëndë vetën, kupton, po që kam vënëre diçka të përkryje. Të gjithë në atë rrugëtimin e vogël, të asaj karierët të vogël për atë vite, e kishin njësoj si të tonën. Do të thotë, të jetë sakrificë, thjesht koha e tyre ishte me vogël. Ndjeshmërinë e kishin njësoj, pa më gjithë se janë zënë me njëri tjetër, po t'i vëshre realisht, që të gjithë kanë shpirtin artistit brëndë. Dhe kjo më bëndet, kuptoja,
gjeja vetën time në moshën e tyre. Edhe kur se kam penalizuar, sepse nëse do t'i kapësh një defekt tjetrit, edhe për ta nxjerrë keq, e gjen kur duash. Aq më shumë kur ke një përvojë më të madhe, një eksperiencë. Po kjo nuk do të ndodhte. Edhe kur nuk u penalizuan nga mua, kam i pas momente dhe bani tani se ke ti ashtu 70 ditë. Edhe në shtëpi do të më bërtasi. Në shtëpi edhe pa plas, pak është pa mund të bëjë. Po, rëndësishme që mos të ke nota negative, do të thotë kritika mos ta tekaloj, kaloj agravimin. Po. Përleshje, debate që cënon karakterin e dikujt, personalitetin e dikujt. Ti ishin gjithmonë brenda një loje. Që unë kurse nuk e kam quajtur loje. E kam quajtur një vend banimi, me njerëz të ndryshëm. Ti po, po tjerët kanë lujt. S'më ka interesuar kur ajo pjesë. Tjerët kanë lujt, dhe më thonë, ka pas njerëz, dhe më thonë, ka pas njerëz edhe që... Ti s'ke lozë, s'ke lozë. Realisht nuk kam lozë, nuk e kuptoja që ishte loja, do të thotë që... Kur jam futë brënda, më thonë që do jetë Sabiani në dimension tjetër, si që është një jetë reale, dhe nuk e vrapa shumë mëndin që mendoja që të shifën do një Big Brother, si është Big Brother-i, që se aloje lozët, të tjotash, futu Sabian aty, po e përbalove do të 24 orë, trishë para kamerave. E mora me sportivitet, kur nuk kam që mërënda se aloje. Gjeta atë emocion, gjeta atë që unë realisht kërkoja. Unë zakonisht i pari je që kam prej Big Brother dikande, me tonë edhe qofta në për vitin, ndërsta po i pari je kësu për Big Brother që... Asene dhe në fakt, po më interesën se këtu të këne, dhe me tonë edhe komentet e njerëzve jonë shumë të ndryshme. Edhe për mi hek ato ndërsta dilemat ndërsta që shpesherë të tojnë të na, po mërë se hynë vutësh në dhome në refimes, të jepin informacione, gjithë shka, sulmëje këta, po këta, po këta. Dhe me tonë, këtu nuk ka të bëj, dhe me tonë me informacionet me sanet që ata ju japin apo dirigjimet. Dhoma rëfimit është një dhomë kontroli që kontrolon gjithë lëvizjet e dhe bisedat që bëjnë banorët në shpi. Tani, varet nga personi se si do reagoj aty brënda. Do të thotë, nëse ti nuk pranon të komentosh një biset që ke qenë prezent, është i drejta jote, nuk të kushtëzon njëri në dhomën e rëfimit që ti thoje kështu, ose Sabian, pse nuk e the, pse nuk... Ajo është një zgjedhje e çdo njeriu, të aty tregojnë robi karakteri. Atëherë, unë jam gjenë nga ta persona që kur bisedat e miqve të mi, nuk e kam rrëfyer aty. Dhe nuk më ka penalizuar kush. Nuk ka ndonë dhe njëherë për me të thonë dikush për shambull, Sabian, këqyrë se po e marë shambull në thojza, Monika voli keq për ty edhe sëllmoje. Asë një. Jo. Unë të flasë gjithmonë, nuk mbaj përgjegjësi për të tjere, se që fa mund të thonë tjere. Flasë për vetën tim. Marë përgjegjësi para Zotit, që në gjithë gjithë të them reale. Sa që jam futë aty, asë njeri s'më ka kushtëzu për asë një gjë. Temi të sinqertë. Kjo fjallë është definitive. Trathoj Zotin tim, po trathoj... Këta do është ta me marë, për shkak që shumica e njerëzve, dhe me tonë, e shohin... Të partën Sabiani aty brënda, kur nuk kam marrë një mesazh... Unë e di se kom pas kontaktet edhe me të tjerë për përhirë publiku, që unë e di, dhe me zonë kom pas... A i publik që më vështet mua, unë ja premtoj me dashurit, me sinceritet, që asë një imponim s'ka në dhomën e rëfimi. Pakën mua, Sabian, po e marrë shambull, ki mujt me vrejt sa ki adhërusë në Kosovë. Ki mujt me vrejt në basë mesajëve, në basë, dhe më tonë, komenteve cilat kanë komentu ko pas kohë. Po, falë Zotit, sot rrjetet sociale i kemi në përdoar, li kontrollojmë. Çuditërisht, më kam pranu karakterin, ashtu si që kam qenë aty brënda, dhe kjo është një dhurat nga Zotit. Po thunë kam qenë real, shumë real. Dhe ju dua shumë që të gjithë, sincerisht ju dua. Nuk kam përndryshuar kur, edhe po të më fuzi 3 muajt e tjerë, prapë që një jam vjetë. Prapë i njëjtë. Unë do jemi njëjtë. Nuk ndraj, a? Nuk ndryshoj. Nuk ndryshoj do të se po ndryshoja, do shtë do ndryshon dhe loja ime. Okej. Unë e kisha luksin për të ndenjë, për mos dalë në minim. Kryan disa debate në fund, dhe më thënë, shpinë e kisha po thuj se më vete, gjithë ndoni, edhe unë i doja. Kishin disa momente që unë nuk pajtova me disa persona që s'duat i vëfare në të themë emrin, se gjera që kanë kaluar që nëmi i lezër e miqë papë, edhe me ndova, thash, pse ta mbaj të fshehu ku kam një pakë nëjësi, ose diçka që nuk më pëlqeu? Pse të shkoj në finale me atë hipokrizin që, asës mos dalë nominim,
e mos dal nominim, mos t'ua kthej, mos thash. Sa bjan dike që Real dirë tani. Atë që ti ke për të atë në thoje. Ndosha e penalizohet në që dola nominim në atë moment, se bas 70 ditës dhe ndo doja t'isha në finale, është sakrificë, larkë familjes. E thash t'i e ma i që jam. Dola nominim, u nominova, dola nga shpia, takova 20.000 më dashur, veten e mora pëthuj se për 5-6 ditë. Do është shumë shpejt, e ka marrë shumë shpejt. Çështja e karakterit, se ka dhe njerëz që se marrë, nuk e di. Nuk e di se koncepte të tjerë. Brenda mendoja ndryshe. Thash, si do jetë, çfarë do bëj kur të dal? Sinqerisht për 5-6 ditë e ka marrë veten, edhe jam sikur okay. Si jam futur ndonjëherë aty brenda. Okej. Thjesht me kujtime të bukura. Kemi shumë çka për të diskutuar bashkë, po më interes, po tani këto momente, po do mendoj diçka bashkë me ty, për shkak se të shohim se Gruzoni, në fakt, ka qenë në Prishtinë, në sheshin e Prishtinës, edhe është mundu mi taku njerëzit në për qytet, edhe mi pyt për Savionin. Ja, janë kësa zemrën. Edhe qojmë, dhe më tonë, se qëfar mendojnë, dhe më tonë, edhe një pjesë e qytetarve, edhe nëse kanë ndonjë pytje, pa tjetër. E parashtrojnë, edhe pse jo na jemi këtu edhe përgjigjemi, po e ndjekim bashkë. Përshëndetje, jeni lodhë, jemi prej një kafe me Lavin. Big Brother, besoj e këni për cilë. A e kemë Sabionin për hirtë parë në Kosovë në një emision të këni, kështu që që menimi keni për to, a ka meritu me si në pjesë në finale, a jo? Cfarë... Sabionin, po, bashkë me Ilirin. Bashkë me Ilirin? Po. E që ka i kështë thonë Sabionin të momentin? Shumë artist i mirë. Edhe unë personalisht më pëlqen shumë, është një artist shumë i mirë edhe shumë i formuar. Edhe ato brenda në Big Brother lojnë e ka lujtë shumë bukër dhe në ka knaqë njëve si publik. Dhe unë personalisht mendoj që e ka meritu deri në fund. Edhe i urojmë shumë mirë se ardhe edhe këto në Kosovë. Faleminderit, shumë respekt madh, shumë faleminderit. E kem Sabionin live, kështu që për ju për cilë, që i kështë i thonë? Sabionin? Po. Mera me vetë vetën, jo me Ilirin. Me Ilirin, jo. A ka meritu me si në finale, jo? Kush? Sabionin? Sabionin? Po, Sabionin po Ilirin, jo. Sabionin po, a Ilirin, jo. Mës me lomë produksionin e Big Brother, mja dhonë fiturën dënoldit. Kush mendon që e meritën? Ilirin. Të monë shoku me ngushti Sabionin. Po, letë e mërën shokun. Ke di e këshyri Big Brother non-stop, unë pëqen shumë si karakter, se i ka nejt gjithë ofër Ilirit, edhe unë pëqen shumë si shok, është shumë shok i mirë edhe kësha do shumë ma shumë njerëz me konë si aj. Pra dhe në për cilë një pësaj, e kem Sabionin për hirtë forë në Kosovë, qëfar mesaj i ki për to dhe a ka meritu me si në finale, bashkë mi di? Okej, e kom për cilë edhe më ka pëlqy si lojtarë, nuk nashta së më takër me thona, ma me energjin që e ka dhonë, besoj që e kështë meritu me konë një prej finalistëve. Po me që e kërëtari mirë, njëri mirë për gjithë. A ka meritu me dalë kasë herët prej Big Brother a ju? Besoj që ka këndosh me të dhe pak. Njëjtë dhe pak, po. Qështë një me i lirin atë ka pëlqy? Që nga po Sabionin? Po, qështë një nga pas, po. E bukur kja. Emocionuse. Edhe qytetarët më thonë faktikisht e mendojnë që ti ke ardhur se Sabioni të jetë në finale bashkë me Ilirin. Punte Zotit. Punte Zotit po. Punte Zotit po veç jemi çudit o Sabioni jemi çudit më thonë kur faktikisht ti dole. Për te çudis nuk kam koment. S'me komentojmë që t'pjesë, nuk e di kur s'qitim. Kam komentojmë. Nuk e di. Guzoni, zakonisht e ka realizu storin, po Guzoni është edhe pjesë e studijas. Guzoni është pjesë e kafës. Tek emisioni një kafe më Lavin është edhe qka folet në kafe për ty. Kështë e lapit e kafeve i kake. Mirë se nga vjetë në shmori. Mirë se gjitha, Guzoni. Me që kafe shumirë. Me gjithë shumirë kemi e lapit dhe doja t'ishe brënda kështë pia dhe ti. Kështë flaka ju del njerëzve, alla e le a ki plan mi prej shtu flakt. Si? Flaka ju del njerëzve, me t'pyt a ki plan mi prej flakt. Këtë kafe e diskuton dhe më tonë flakt të Sabionit.
Po është e çuditshme. Ndonjëherë më dhimbsen, ndonjëherë e kalojnë ndërmend që ti pres, pastaj kur mendoj që shumë, shumë vajza dhe gra ka 20 vjet që i krahasojnë flokët me Sabianit, them, "Ba, nuk po i pres." Shoj në të ardhmen kismet. Ka ko? Nuk i diet, nuk i diet. Për sa kohë jem në sken, besoj se nuk kem gjallë. Kur nuk i diet. Në kafe, zakonisht ju përzin ty edhe Genës, se ko gjasit të njëjtë. Kjo është 20 vjeçare, është e vjetër kjo. A ke mendu, tash në kafe që asë flitet, a ke mendu në arë me boni bashkëpunim me to? Edhe ju del ma pak, se në spët del, ose vesh njoni, ju dhëtë. Po, do ishte interesant. Interesant? Është shumë interesant që Sabian edhe Genën e kam pranu Kosova. Edhe Genën e dojnë shumë Kosova, e kam ndjek shumë. Po, të themi, do ishte interesant, si kur e paragjykojmë që pse e kam pranu. Fakti që e kam pranu është nivel artistik të lartë, djali mirë, ka përcjellë gjithmonë mesazhet mira, se mos me pranu një artist të tillë. Duhet si dihet, nuk i dihet, kur? Kismet. Nuk i dihet kur, jetës kur nuk i dihet. Po dhe këta artistat me kismet, gjithë shka e njështë tas. Artistat e kanë me kismet. Po mentalisht kam obligime se dhe sa mbaroj Big Brotheri, do jenë, ju e dini se ime tani ngarkuar me programe televizive, me emisione, me intervista, kështu që në një të arme shumë të shpetë, do më dojmë t'ja plocim dëshirën. Publiku për juve go, se shpenzoni ma pak. Vesh njën një delin këtë, ju dhe. Ka arë fakt edhe një arani ju t'i kështu në kafe, se në kafe na qa spresim. 2006, 2007, nëse s'ka bëj, e di që ke thujë dhe zemra kështu t'gocav. Ka ndodhë në Saran, nëse s'ka bëj një rast me një vojzë. Ko gja je fjallosje për lesht, nështë asë atë kujtojnë. Për lek? Jo, je fjallos me ta, je përlesh me ta, je fjallos me 2006, një mik i joti pas ka ti, pas ka jep informacionet i më kapta. Ashtë me në kalzu. Po, gjithë kjo jetë e gjatë edhe mund të kemi të bërë debat me dhe i femër, ku ti, ku dhe i vajzë, ku ke mbaj mëndë. Mish pak, ku dhe djetë spion. A e kipru... Besoj se dhe e mizën për gjelozira, se për gjera tjera. Dhe gjamë, kë le që është, e minë studi është, vish me mu, vetë është. Po të Hotel Prishtina që është i vendosën, është i vendosën edhe me dikon tjetër. Kështë që është tek që këthejhet për Shqipëni. U gjithmon vi me staf. Kështë që kujtjatë kujtjanë, mësë një lukave, mësë një gjithë nga. A i mire ko, u kona i zbion këto. Kuriozitet shumë i vjetër edhe, do shta këtë duke të këndodhur. Pse mësë? Në një qift, në një gjelozi ndodhin edhe shere debate. Gjithmon për mire. Po, për mire, nuk i djetë, guzat, a ki di shka tjetëra jo? Ja, s'penguci. Vazhdo, vazhdo. Ja, s'pon përgjigja që shpo duune. Ja, qërën dhe gjamë, na që jemi njërzor, nuk përgjigja me djetë. Që jemi njërzor, që nga vjenë për i zamë, se thojmë, a e të këpëtu. Më ka pytë, pëtë Sabionin, a ke, kur ke dojnë për Big Brother, në fakt, a ke thomë, pëse si më taku me i lirin shumë maherët? Si se kom taku në është ta... Para shumë viteve, apo? Po, më duket se kemi diskutu me i lirin bashkë. Të më thëmë, janë diskutime që mundi kemi bërë bërënda shtëpisë. Momente që kemi njemi ndirë mirë. Pak të në... Unë me ndoj që... Kërë në gjena të misin e mirë, dhe fillon me ndonë, sa mirë të kisha i shoqërit të tjilë edhe më përpara. Gjenë gjithmonë jemi rrëthuar me miqe dhe nga shokë. Po gjithmonë jeta nga vjen aqë ndryshë, sa ne nuk e kuptojmë, që nga vjen një mikë që ti e vlerëson ako më shumë. Dhe kjo është shumë vlerë. Edhe në reagimet të tila, ti me ndonë aludonë, o, pësit se kam njohë më para. Po nëse fiton i diri vendin e parë, edhe në fakt dherë për atyut, ki dyshime që në mësë për ndryshanë? A, kjo është një pjetje shumë e bugur, po nuk e mendoj pëse publiku duhet të mendoj një gjithë të tjilë. Ose të pak të në jetën e përdiqme të mendojnë për diqka të tjilë. Unë, personalisht, e japë një dashuri të sinqertë ashtu si që e ndjej. Pa menduar dujerë, pa kërkuar të amartë të njëjtë një mrapshtë. Sabian, adim se... Sepse duke kërkuar për të amartë në një mënyrën që ti e jepë, aty fillon edhe mëndja, para gjikon vetën, fillojnë ato aludimet,
edhe kur nuk do ketë një misi edhe një, një shoqëri të sinqert. Unë, pse mos të besoj që Iliri është miku jim, si që unë jam miku atit. Pa. Se duhet të mendoj ndryshe. Pse për e tham, ndërsa edhe këta, se zakonisht ti e dim fort mirë. Jeta edhe sprov ki pas të njëtën e gatë. Të vjetë. Sprov ki pas dhe më thonë edhe me botën e televizionit, me botën e muzikës dhe me gjithë shkafin. Kita ku mrenda këture viteve të karierës tonë që i kini karierë ko gjatë. Edhe mrenda karierës tonë kita ku shumë njerës. Ka pas miq të mirë dhe kam miq shumë të mirë. Shumë miq edhe që ki akoma. Si... Po ka edhe prej atyve miqve që më pak t'i kishë që kur s'ki, nuk janë afer teje, po kur ki janë afer teje. Në më thonë e dirë. Atere, unë është bota, bota si, e... Të gjithë njerëzit që besojnë, e të kuptova. Pa. Të kuptova. Të gjithë njerëzit që besojnë, të gjithë njerëzit. Besojmë që gjithë publiku besojnë, Zotë. Nuk është se... kur ke një miqësi të mirë, me një njeri të mirë, edhe ti shgënjesh nga njeri, që futet materia, materiali pa. Në mesë. Se besojnë se gjithmonë këtu konfliktet fillojnë ose për materiale, për interesa, pa. Pa. Mos kalojmë në ekstrem që mund të filloj xhelozia për ndonjë femër. Pa. E kupton, unë jam njëri që jam larg këtyre gjërave. Si e thash dhe që pare, jap dashurim pa kërkuar ta marrë një gjë tillë dhe pa interesa. Pa kushte. Pa kushte. Dhe Iliri, siç po e tregon veten deri në fund, është njëri që nuk kërkon gjëra të tilla me kushte. Besoj se ajo është njësoj si mua. Pavarësisht se ai ka një background tjetër, jemi shumë të ndryshëm në disa gjëra, po jemi edhe shumë të afër me shumë gjëra. Dhe besoj se kur e kritikonim njëri tjetrin, aty ja lidheshim akoma më shumë. Pa parashikuar, pse ma tha Sabiani ose pse ma tha Iliri. Ai ma thot për të mirën tim se jemi njerëz me defekta. Po. Jemi nuk jemi të pakorrigjueshëm. Jemi të gjithë të korrigjueshëm. Nëse ti pranon që ke defekte, gjithmonë miqësia, shoqëria dhe jeta e përditshme shkon më mirë. Është egoizmi që ti zgabon, zgabon, zgabon edhe ajo të bën të largon nga publiku, të largon nga familja, të largon nga shumë gjëra. Ulim egoizmin për gjëra të tilla, pranojmë defektet tona, pranojmë gabimet tona, tua themi atë që nuk e shohim drejt atë personi që kemi përballë dhe çdo gjë është vaj. Mrenda për mrenda asaj shtëpie, a ka njerëz që kur ke dalë për aty ti kirapi shumë pse je kum jap dashnin, ndërsa pse kom qenë çaqish të qartë me ta. Jo, ka pas momente, së thash, në një kohë gjatë, rrish 24 orë. Pa. Në 24, për kaq ditë, fillon edhe një riu nga malli që ndjen. Ty je ku fon me shpirtin për jashta. Ba. Kushdo që është në atë shtëpi dhe në ambjente të tilla, po them janë jemi ku foma me shpirtin për jashta. Thash, nuk jemi vetë ja vetë. Aty jemi një ku fon edhe shpirti mendimet të rrinë jashtë. Imaginoj çfarë fuqi psikologjike dua. Pa. Duhet aty brenda. Brenda. Dhe i bëj thirrje publikut që mos i shohin gjërat me aq imtësi për personat që janë aty brenda se futen në gjuna. Ata persona janë të emocionuar, është një ambient që janë lodhur. Që edhe gabimet të vogla që ne nuk duhet t'ua marrim për bazë. Duhet i pranojmë guximin që kanë marrë që të futen aty brenda, ti tregojmë publikut 24 orë se kush janë jetën e përditshme. Pasaj publiku vë notën, po që edhe publiku do tjetë më i ftoht. Mos ta shofi me atë që, upse janë tha, si janë tha, janë momente, janë 24 orë, në 24 orë të vëzhguar nga kamrat, kanë mallë për familjen, kanë mallë për gjithçka, për punën, për jetën e përgjithshme të marrin, nuk ta shpjegoj dot. Nuk ta shpjegoj dot. Do të jemi më të kujdesshëm. Në primin kur faktikisht u jap finalisti i parë drejt Big Brother, nuk kisha atë. Edhe çfarë ndjenje ke kur e morë vesh se Iliri? Është finalisti i parë që shkon... Të thash, jo se nuk shkova dot, parë se kishim shumë obligime. Isha 2-3 emisione të tjerë. Po. Edhe në flasim edhe gjithmonë me motra tona gazetare të lezit që kemi aty. Prandaj nuk shkova, nuk e dija që do ndodhte se po të dija që do shkoja. Sepse gjithmonë Big Brother ka atë kornizën, asgjë nuk tregohet, çdo gjë është live. Live, po. Po ta dija realisht që të shkoj. Që shumë ndjeve, çfarë emocione po atë? Ndjeve mirë? Po, jo mirë, unë besoj, kisha, ne kam deklaruar që në finale shof 4 persona që e kam të gjithmonë. Shof Ilirin, Ariolën, Donaldin, edhe Benjadën, nuk e di si që farë do ndodhi, nuk e... Unë e shumë unikën, në kom thorë. Nuk e di, nuk e di. Këtë 4. Gjithë kush 4... nuk jam shumë i... Po e thamë, edhe Benjadën e dushëm, se o, një karakter... Unë vetë nuk kam lozur aty, brënda nuk mund të...
nuk mund ta shoh atë lojën e banorëve. Ndonjëherë më duket dhabi se them situata që kemi pas me njëri tjetrin aty ku i shoh nga jashtë ndryshojnë gjërat. Thash, është edhe ndryshimi kur i shoh nga jashtë. Kënd ekip për momentin mikun apo mikeshën më të mirë që këto alpë aty jetë. Tani me nota i kam miq të gjithë. Me nota. Dikush me notë 7, 8, 9. Kush përvesh? Kush e nisi, kush e dhe që sa vjen me nota. Po nisi është i liri, s'diskutohet. Jo, po mendoj këta që ndal jashtë. Ata që ndal jashtë për momentin. Po gjithë, gjithë. Me thën drejtë. Nuk po dobej për me. Me thën thash, edhe kur kemi bërë ndonjë debat të vogël aty, thash kisha ngarkesa emocionale, jam më i madh e kam parë të padrejtë diçka e kam bërtitur, kam reaguar dhe unë në mënyrë që Zoti më falë kundrejt atyre. Do shta ka ta me kam bërë më të madhe të mua, po që unë, I don't care, thëmë. Okay. Nuk më intereson. Po i kam qëtë gjithë. Do të përmën demra, ti përmën gjithë. Jo, jo. Me Fifin. S'paj përmën, s'paj përmën. Bush im. Zemra im e vogël, që e dua shumë. Unë granitin e dua shumë. Se kam ikë gjithë, mon, mua më qavë zemra ku më ikën ata. Pa. Qëtë gjithë. Pimi, ndaksin, qëtë gjithë. Valonin. Me Valonin kriova e një këshu, se me ikën gjithë këta dhe më gjelive të më Valonin. Kur më largua dhe Valonin u preva fare. Si kur më erdhe ai me atë kitare që fillon këndoni, më laqë, si më rëkthi e pak. Ke periull shumë e shpejt e Valonit. Shumë e shpejt, po që sincerisht, rria me Valonin aty, una nuk do kisha disha marrë me Valonin të këndu të losë. Pa. Mu mbi pak aktiviteti. U demoralizova pak, me thënë drejtën. E kuptu. Ishte një shenjë mirë kur më erdhi Valonin. Sabian, kapitullin e Big Brother po du me përmbyll. Hapet 24 orë flasim sa dush. Nuk po du, nuk po du kur gjov, e kimi shkret komplet, folëm ata, unë me njerë pas blokun marketingut edhe vullnetit dhe të në këndon prap, nëse dënë do një kangë për më në këndu lirisht, po du më këtu dhe të klasë për punën tonë dhe sepse ta është fret një jetë tjetër, fret një dinamik tjetër, këvisht një kangë e publikove, ta është vinë sendet tjera, treja që këtëra të këmë punu, ki pas shumë bashkëpunime, interesën publiku të dhe pjesë ndështa që dhe ta diskutojmë edhe pjesën tjetër të misionit. Atërët, ka ndryshuar një pjesë e karierës dhe të tëtë. Kur merë vëmëndin e publiku si personë, ndjen dhe një përgjësi më të madhe për këngët që të do bëshën vazhdim. Nëse deri dje e kam parë si një, thash, nga pasionin në biznes, sot ndjen një përgjësi që në mesajet në këngën time gjithmonë të jenë dashamirëse, mos të kenë... E thash në më tërë në me fillem. Dhe kjo është dhe përgjësi dhe penalizim, sepse ajo lloj muzike... Kanë dëgju krej diçka tjetër në atë kohë, kur futëm rënda, na dul diçka tjetër krejt komplet Savijane. 20 vjetë karierë. Po, po, po. Nga karierës ka pasë edhe këngë që kanë bërë diskotekat, ka pasë edhe këngë që njerëzit kanë gjetur vetën. 126 milion e ki. Zoti për herë të parë, pak në njëra shqiptarë të parë që këndoj, këndonë në Bulgari, kam qenë unë në 2005. Pa, pa, pa. Unë për tëmë... Dhe me viza shkonin. Me miliona e ki klikime. Po, ideja ishte kjo që tani është një përgjësia akoma me madhe, më të shofë do të vetëm si biznes. Pa. Ka përgjësi për ata që më bështesin si njëri. Të pak të për Sabianin që jam real. Edhe këshu që do mundohem të zvogulloj biznesin e muzikës, do të thot, ta kem repertorin më të zgjedhur. Të kem kujdes në mesajit të përcjellë. Êshtë përgjësi që do të nëmbaj, që e publikun mos të shgënjej kur. Bravo. Besoj se kjo është... Më vjen mirë. Vja mirë, do t'i diskutujem pastaj, dhe vëtorë. Kru që qëndroni bashkë me ne, qëndroni bashkë me një kafë, më labin se është koha për marketing, e me një pas marketingut, këthejemi prapë që t'jemi bashkë me Savionin, prapë me vëllën zhuriqen dhe më orkesën e titim në këllushme. Kru që qëndroni bashkë të një kafë, më labin. Ishim bashkë me bloku në marketingut, falemderit edhe njerë, gjithë juve që jeni pjesë e imi, janë pjesë e pandashme, falemderit Prishtina Tiket, Abicena, Bini, Kompleksi Allegro, Golden Eagle, Natural, Metal Bao, Petriti Construction, Unikos, English Language School, Eriskomi, kompanije marketingu që është në Zvicër, edhe duke më saruar Telkosin, që rjetin e ka shumë shpejt komunikimin. Po qëndrojmë bashkë dhe po qëndrojmë bashkë me Sabionin, bashkë me Vullnetin, me plët Vullnet këtu,
për me qenë bashkë me juve në shtëpit e juve, ja. Unë e di që në një atmosferë të këndshme, të mrekullueshme, e kemi sonte, falim musafirëve, unë e tham gjithmonë që i kam shumë dashur dhe që i kam për zemër, aq më tepër me Sabianin që folim shumë çka tek pjesa e Big Brother VIP, po tani këto momente do të përqendrohemi edhe tek biseda, tek pjesa pikërisht domethënë e punës së ti, krimtarisë së ti, po është interesante. Më e bukur është tek shumica e artistave që cilët vinë tek studio emisionit Nikaf me Labin. Çfarë lab? Për me fol, paguhen jo, për me knu, paguhem. është kjo ëndame, po mbi gjitha është knasi kur faktikisht edhe këndohet, edhe ndajmë ndërsa për jetimet bukura. E di që e këto momente do të shkojmë pak në qamëri, apo ka pjesa e qamërisë, do të shkojmë. Ta kujtojmë pak qamërinë Sabian, pak vullneti anis pak me qamërinë. Jo, pak si shumë. Pak si shumë, a? Pak si shumë, okej. Vullneta pianisti e pastaj e di që Sabiani nuk mundet me nej. Spelojmë rahat pak. Ha? Spelojmë rahat në gjithë së tonit. Qërën, dhe gjam, a di që është për shemblë Sabiani edhe shumica e këngëtarëve. Ose si t'ja njësë muzika, ja njësë një kru këmë kështë, dhele të dora këtë kapet mikrofoni. A është kështë, a s'pje goma mirë. Adrenalin në vete, diqka. Okej, pja fillojmë, do me tonë, hajde vëllet, pja fillojmë, ku dalim zdi. Cu curs de a fresi, a fi bucurii.
lagërdi kafe me Labin, bërët pa në Prishtin, pas dalje se nga Big Brother. Të duat Prishtin, të duat Kosovë, të duat Shqipëri, të duat Çamëri, të duat gjithë Shqiptarë, të duat Qirak, Maqedoni, Malë të zi. I love you, Albania! O terra fimore da mascumore e folice ercizi more me goia. O terra fimore da mascumore e folice ercizi more me goia. E folice Balkazani, Kulindice, Lomezani, e para për këngë valle, zonjërët moj nën me halle. Qamëria, Balkazani, a Kulindice, Lomezani, e para për këngë valle, zonjërët moj nën me halle. Qamëri do të vinja ti, me ti do të hemi, fjale ur të boj e kartë, njeri u ka pes njërë. Qamëri do të vinja ti, me ti do të të hemi, fjale ur të boj e kartë, njeri u ka pes njërë. Atje pash një gjelacinë, paluket mbi balqirin moj, si prushi ma do gjeqin. Do lalat për mbi lëndinë, atje pash një gjelacinë, paluket mbi balqirin moj, si prushi ma do gjeqin. O moj bukuri e rap, ma mbushe zemrën me mam. Atënë të shonëndë, nuse ti e të bidën. O mojë kukuri e ram, ahma bushe zemërën me mam. Atënë të shonëndë, e nuse ti sa bja bidën. O moj blora me kuror, të uroj një qindë vjetor, të putë detin, të putë malin, të takoj smajili që malin. O moj blora me kuror,
të gëronja qindë vjetor. Të putë detin moj të putë malin, ah të takoj Ismail që Buri da besën, buri, buri, në balkonin e flamuri. Bylli plaku pavarësis, oj në qindë vjetë e historis. Buri da besën, buri, buri, në balkonin e flamuri. Bylli plaku pavarësis, oj në 500 vjetë e historis. Jo me këta, me këta, e ki mikrofonin, mira është, heke ata. Iku kjo? E, po, ata po. Kështë e sa për incizin. Bukur, apo? Do një me. Do? Uri tërnatë. Gjitja vëllet, një një një. Vëllet, a di që si ke? A përshet që pësa vjoni, a se tash kruhet ajo dora vetë, më rrëp e ka mikrofonin. Ta vetë. Okej. Kjo më goja. Respekt pa fund. Improvizime. Falemderit. Po, e buk, qëre, gjithmonë në tomë improvizimet, vëllet. Hajde tash, vëllet. Qështuti? Okej, për e përfundoj me Sabioni dhe pak bisit, e pasaj për të ajepi mundësin komplet repertuarin, qëka e ki, edhe i knaqim edhe njerë shikuesit komplet me me kompre. U kryshmir, dhe të hartojnë në spektakl. Qështë që ma e mirë, për ma e mirë për e lojmë qashtor. Për e bojmë qak pjesë. Për e lojmë, do më tonë që pjesën e fundit, e kapim që të shkapim. Sabian, e bukur ke, ke improvizume, kënë për qamerin. Po, që të vinë diçka ndryshe. Diçka e bukur edhe për shikuesit e emisionit i kapim, Gabin. Pa tjetër. Kënë nga kamës dhe të mungoj kur në Kosovë? Jo, asë një herë se unë i di sa e dojnë, dhe më tonë. E dojnë kur në fiset tona. E dojnë shumë, e dojnë. E dojnë shumë, dhe më tonë, kënë në qame e dojnë shumë. Po këthena, po ndalëna pak të kënë, dhe më tonë, që zakonisht kryesisht, dhe më tonë, po u futën arkivin e Sabianit, kryesisht kënë tjerë me Marcelin. Po kanë dhezë atë shumë dhe kanë pas një honë shumë të madhe. Marceli, kur ka dalë në që nga filimi, ka pas një sukses dhe me ty, si do mos jashtë zakonisht të madhe. Presim në diçka tjetër, apo jo? Atere, 10-vjeçarin e parë, karjera ka qënë ndryshe, kam qënë nga të parët që kam bërë videoklipi në Shqipëri, pak të në të në atë ko njëfësh vetë festivali, njëfë nuk njëfë kjo muzika, si komerciale në thojnë, zë ti ishe ti vetë aji që të kryoje muzikë. Nuk e kështë përkajat dhe televizioneve për medjave. Bravo, e fillojmë si punë në rebelimi. Do të fillojsh vetëm, nga diçka autodidake, me pasion, me dëshirë, me diçka që se di ku do dalësh, të vegjilishim në moshë. Për më ndemra, ta një këtu, si në Anogja, unë, Altin Shira, ku kemi darë për e të parë, të që fillojmë atë pjesën e asaj muzikës që populli e merte pa korniz, pa jashitur në festival. Pa, pa, pa. Kupton? Gjende atë muzikën e lirë. Në palat koncerteve, ku veshën edhe e shiojshën, ta më gjërdu. Bravo. Edhe ka qenë 10 vjeçari sukseshëm, plus që edhe Bulgaria ishte diçka më tepër që më dha mundësia që të krijoje një karierë dhe atyje. E shkurtër, po që isha unë ai që u torroqa. Në vit në 2008-2009 bëra një pauzë të shkurtër, më kështë e lodhur rukëtimi, më kështë e lodhur, sinqerisht, më kështë e lodhur vëmëndja, atëre kishim vëmëndje shumë, atëre ekrani ishte diçka magji, hipnozi, themu. Basi pauzë të shkurtër, fillova me Irkencin edhe me Petron, ishin të vegjil qunat, me një studio të vogër, punojmë një vit, tash të eksperimentoja njërë me Marcelin, i vogël ishte. Ama i vogël për sherin e malë. Karizmatik. Janë elemente që njëri, kur të bënë një bashkëpunim, dhe t'i shohi. Pa. Dhe varë se saj vlerëson ti atë që fut në punë, në punën tënde. Se në fundit ke një karje që o e prish, o të da ngresh për mësibë. Pa, fakt. Gjdo gjë ka rrezik. Si hyrja në Big Brother, është njëjtë. Njëjtë. Kërë mësosh me këto situata, atë Big Brother duke të gjemë normale. Eksperimentuam një, dy, tre këngë, kishim një background, një sukses, po momenti si do rije i lidhur, që mos të pason dhe një këngë suksesin, të cili diçka të re në trek, të cili një Sabian ndryshe, me një Marcel ndryshe,
një dyshe që t'ishin unik. Pa. Në një. Pa. Dhe kjo ka shumë sprova, kjo ka shumë sakrificë. Pa. Se akoma nuk të ka ecur puna, s'di ku je. Ne mbajmë familje, ne jetojmë. Ka qenë një vështirësi, 2-3 vjetë e para, ka qenë shumë vështirësi. Dersa doli kënga hit-hit originalja e para. Kishim bërë 2-3 këngë sukseshme, po ja aty ku të merte atë masivitetin në gjithë mbarë shqiptarin ku do që ishin. Dersa erdi momenti, ju duruari i fituari. Në basë originales filluan, filluan një punë, mashallah, a bekoj zoti. E pasun prapë me hit-hitin, me atë showbizin. Pa, showbiz. Pasu me disa këngë tjera, që çdo këngë na bëj... Na bëj se cila këngë e ka pasu suksesin e vetë. Sinqerisht, ka qenë... E ka pasu suksesin e vetë. Dhe realisht, nesër të anëzje një këngë me Marcelin, dit tash e sa të... Jam i sigur që do ketë një boom madhë. Po, jam në fasë që du të kontrolloj vetëm. Për arsye në... Që tash, kam një publik që më duan si Sabian. Duan atë Sabianin, Babaxhan dhe duhet të rritim pa nga muzika rebele. Nëse unë do gjej një këngë, pa e rrezikuar Sabianin si karakter, do të thotë, pa e bërë atë pis, atë tekstin, nëse do më qëlloj një këngë që unë mund të bëjmë me Marcelin që të ketë edhe i ritmin, po mos të ketë atë tregun e mafë brënda, se mos të nëzirë, do të amendoj mirë dhe do të bëjë. Prandaj ky është ajo ngërçi. Ngërçi. Vilim Spaku, nëse ishi se mund të si thoni. Ka nga po edhe te klipi duni me pas kujdes tash. Edhe te klipet. Absolutisht po. Klipet i keni pas jo. Oh. Është tregi gjë, nuk është tregu Sabiani, është po gjithë. Tregu. Po gjithë ne edhe realisht. Ama shumë interesant se ju keni investuar domethënë te videoklipet. Edhe ti edhe Cinan Hoxha që përmendë. Të gjithë shumë keni investuar domethënë ekstrem keni investuar te klipet. Fash, bëhet biznes. Po më intereson balafaqimi me publikun, dhe më tonë, balafaqimi me publikun, dhe më tonë, që është, që sa vite, dhe më tonë, je në skenë dhe je i dashun, të kanë përgdhejt, një par mënyrë, të kanë përgdhejt edhe në atë kodë, dhe më tonë, edhe sidomos, shqiptarët e cilët janë në diasporë, në Itali, apo qoftë edhe në Greqi, apo qoftë edhe në për Zvicër edhe në Gjermani, edhe në Angli, ki pas koncerte, ki pas mbrëmje të jashtëzakonshme, për shkak se të kanë dashur. Tani pyetja ku është? Pyetja është, pyetja është, domethënë, çush është ajo dashni me marr për këtëve? Si është dashnia me marr? Po. Infinite është, pa fund. Do të thotë që ti ndjesh që nuk je gjithmonë për vete aty ku je, edhe për publikun. Është dashuri me përgjegjësi. E kuptove, është dashuri me përgjegjësi. Në çdo moment, ti merë dashuri, po mos arro se ke një përgjegjësi. Dhe në momentin më të vogël që ti do është ta gabon me karjerën tënde, gjitha dashuri të këthetë më napsh. Ti këtë dy presje. Dhe besoj se të gjithë artistët që e marrin të dashuri infinitet, pa fund, në çdo kohë kanë një përgjegjësi gjithmonë që ta mbajnë atë publikun ashtu siç ata e duan, siç publiku i do ata. Kështu që nuk je, gjithë artistë nuk janë vetë vetja. Janë vetja për të tjerët. Të paktën të puna e tyre. Dashni e madhe për publikun, po unë thash, dashni e madhe për Kosovën. A ka shans me pa Sabianin? Nuk, nuk e kuptoj fjallën, pëse duhet ta citojmë dashni, është e pa fund, pëse duhet ta duam një Kosovën, njëri tjetin Shqiprinë, si, nuk e kuptoj këtë, pëse duhet ta citojmë dashnia e madhe. Dashnia është reale, është besoj se nga gjithë shqiptarë, nga gjithë neve. Po duhet me thonë. Është, po është. Në gjithë zemrat e njerëzve, pavarësisht njerëzit nuk e shprehin dot. Kanë mënyrë, ne kemi mënyrë në momentin për ta shprehur, kemi kamerat, kemi mundësinë për ta shprehur. Gjithë një dumë njëri tjetrin. Besoj se gjithë njerëzit që më rrethojnë mua e ka shohin Kosovën si Çipri. E shohin Kosovën si vllazërinë e tyre. Unë shpesh edhe paktën në shoqëria ime. Rrethimi i madh. Unë shpesh edhe them edhe në emision jemi një. Jemi një, po... Ka nevoj për fjallë, jemi një. Po shumica, po të në si jemi një. Sta ndanë do të kush, si të në ndanë? Sta ka ndanë me mira vite. Ishë shala kur. Sta ndanë do të ku. Ishë shala kur. Po më interesan pak tek Trigu, tek këngëtar të Kosovës. Po. Bashpo, unë e di raportet mira shumë ki pas. Absolutisht po, bashkëpunim kështu, dhe me tonë, bashkëpunim me pas me dikën, jo. Unë jam tip që nuk kërkoj bashkëpunime, kështu jam, e kam vetë në karakter. Pse? Po bashkëpunimet, a jetë këtu, moment, jemi tunajt, a e bojmë edhe kje që kje bashkëpunim
me vullnetin e momentit të sekundit. Po. Jo se kam menduar, se më ka ardhur ndonjë kështu. Po e marr shembull pse shumica tash po e flas kur kanë qenë bashkëpunimet. Po është bukur, është bashkëpunimet Kosovë-Shqipëri. Apo edhe Maqedoni kanë pas një jahor. Është mirë. Kanë dhezë me to. Nuk është dhënë mundësia, ose kanë qenë momentet që nuk kam të najta bërë një bashkëpunim. Kam pas atë rutinën timet pa. Punës. Së më është dhënë mundësia, ose ndoshta jam dhe qik tip që nuk ke kërkoja të gjë, më vjen si zorë, më duket si kur duat përfitoj. Ndoshta është një kompleks edhe nga miqët e mi. Kam thonë, i dua të më duan ashtu si që jam, jo që hajtë të kemi një misi bashkë, hajtë të përfitojmë nga kjo. Do ashtë ashtë dhe kjo kompleksi im, këshu që zdoa të mendojnë që i du me interes, ose se di. Sabian, do ashtë asotit dhe da bëjmë, në jam i mundësi. Une e di që, në fakt, kjo studio emisionit një kafëm labin, sarë që ke dëshirë edhe sarë që ke mundësi, dhe sarë që ke diçka, tre, lirisht, kjo është edhe jotja. Thash, ku more në telefon, nuk ja ludova dy erë që dalë të shkoj, jo se kam punë, pezolova çdo intervjist, thash dhe shkoj ke labi. Ti e di marrëdhënien tonë që kemi të dy, njëri fisnik, njëri respektuar, kur dha kumë Tiranë, sinqerisht, se unë dalë dhe, ku dilë nga shpitë thashtë, dilë mi një emocion tjetër, dhe shumë gjera të ndryshojnë në mëndjen tënde, shumë emocion të ndryshojnë, dhe të bëshë, realisht, shfaqë atë të dashurin që ti vërtet e ke pas brënda. Të pashtë, ku një peshim 10 vjetë më parë bashkë. Kemi dëjnë 2 orë, jemi knaqë pa fundë. Pa fundë. Edhe si mund të thosha, si mund të mendoj, janë ndryshe që zdo vete ke labdi. Ajmë shumë tani, që ndodhem, si në shtëpin time. Mu më vjen mirë shumë, edhe besoj dhoroj që kena më parë, anë vishë për të mira gjithmonë. Vetëm për të mira. E keqa dhe mira nuk dhjen, ne shpesojmë gjithmonë ke mira. Janë të dyja, janë pa kornizë, nuk i dhjetë se si do në ndodhin, po që ne kërkojmë vetëm të mirë. Se të keqa, keqa aty është. E dhjetë si të është e ime më, në najme. Të keqa e mami, së është e keqë, bëhesh ku të duash. Po i mirë. Po i mirë. Me zorë, se. Me zorë, po. I mirë i lindë, dhe du të rukëtoj i mirë. Une po të falenderoj për zemërsisht, faleminderit që kemi marrë gjithat rrugë edhe për me qenë pjesë e imja sonte, aq më tej për me qenë për herën e parë një emision në Kosovë, pas përfundimit Big Brother, dhe është dote që ne kena më pa veç për të mirë, edhe kemi më taku me krejt gjithmonë veç për të mirë. Besoj se do takojme më shpesh dhe jemi më shpesh në marrë dhe një me emisionin tëndë, se do më duke që kur do vinë shtëpin tëndë. Respekt, falemderit. Ajë shumë që jam para publikut. Shumë falemderit. Vezet një edhe motrave kosovarë, ju duhet. Falemderit shumë. Ishte një krasje madhe, po e përfundojmë, dhe më tonë këtë pjesën e Sabianit, vishë unë për shëtë që përfundi në sfënd, po ka fillu vishë konga e fundit që unë e kom postu e ka postu edhe vetë, po për pas për të emisioni një kave më lavin, mundër e me hi edhe në YouTube, me ndëgju edhe me komentu edhe në faktikisht edhe me kliku. Shumë mesaje më vini bë një këngë për Ilirin dhe Iliri kishte kërkuar Sabi bë një këngë për shoqërinë tonë. Edhe mendova thash të bëj një këngë që të përmbledh gjithë emocionet që kam pasur aty brenda. Kam pasur shumë emocione, po më pikante. Po. Më pikante kush ishte? Dashuria e madhe që unë ndija për fëmijët e mi. Që më ngoli shumë. Po. Emocione që sa vjani, trap njëta. Eshtë qudisme se të rikëthen, është shumë e qudisme, ndo sa këto janë pasojat e... Edhe që gjitha një mikë një vlatë, një shokë të mirë, edhe shdo gjithë negative e kam fshirë nga mëndi. Këto dy emocionët forta i hodha brënda atyre vargjeve, kishtë ardhe një nipim për Italie, e këndoja të pjesën italisht, sepse Iliri ka një background të matë në Itali, po që ta digjojnë dhe ata, eshe përkëthyër poshtë në Shqipë, ta digjojnë dhe ata atë misi që ka gjetur Iliri aty brënda në atë shtëpi. Atë hapin e madhe, zëmën e madhe dhe shqiptarve, që gjithmonë ku doj që të shkosh një këm edhe zëmën e ke brënda teritorit Shqipërisë. A në prime, a du t'i alëshojnë kështu që shalëshojnë edhe Donaldit Beatricet? A të vendosë produksionin, po që normalisht do t'a vendosin aty. Arbana nuk thot dyher jo, thot të vendosjet ka nga pa tjetër. Shkën që për cilë vetëm dashuri dhe ato emocione që më vërtet kam dhjerë aty.
më të forta, si që thash. Ta përshëdesim edhe Arbanën dhe vllajën e madh. Me... Pasi kanë dhënë 4 muaj gjithë publikut shqiptar, një emocion, një telenovel infinite, pa fund. Edhe unë dhe shoh që edhe publiku, unë po e falenderoj edhe po e përshëndes, edhe publikisht sepse respekt. Ka shumë njerëz që janë mbrapa atij formati, ka shumë njerëz që unë duhet të falenderoj që falenderoj të gjithë pa fund, po Zoom Arbanën, pasi është kontakti i parë që paktën e banorët kemi pas na ka afruar për të qenë aty brenda. Ti që është e ki i lirin mranda, unë e kom Ariolin. Unë Ariolin e kom jarë. Edhe unë Ariolin e kom jarë. Nuk folën për Ariolin, nuk folën për... Thash, unë gjithë i kam dash një soj aty. Mi lirin ishim afekcionuar më shumë, ishim si vlezër. Si duke thash, emocionet, malli, karjera, në bashkuan shumë gjera. Po pare në nashkaluar Ariolin, këtë do në nashkaluar, Fifin, këtë do në nashkaluar, Donaldin, që i kisha gjithë... Thash, unë aty nuk kryoja debat dhe aqë më shumë, nuk më kundërvieshin, që i dua shumë, i falenderoj shumë. Përëndaj, doja që të shkojnë finale me 4 emra që unë i thashët. U pafshim për të mirë, ja që edhe fundi i kongës, po më do këtë bashk me bisedën edhe tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit ti, vllaç. Respekt shumë të madh. Inshallah, për të mira, shihemi gjithmonë. Faleminderit shumë, vllaç. Faleminderit shumë. Ishim bashkë me Sabionin, po e dëgjojmë edhe pak minuta, domethënë ka mbet kongës, fundit kongës tuaja, edhe pastaj kthehemi edhe në pjesën tjetër bashkë me Vullnetin. Oj dashni, ti më.